kostot dhe jetesës për studentët kanë arritur pikën më të lartë. Kështu të paktën shprehet eksperti ekonomist Colindo Vierda. I ftuar në emisionin Insider, Vierda u shpreh se nevojitet një ndërhyrje duke implementuar një sistem në të cilin studentët të përfitojnë ulje duke filluar që nga mensat publike. Kostot e jetesës dhe kostot e jetës studentore kanë arritur në shifrat të cilat vërtet po bëhen të papërballueshme për të ardhurat të cilat studentët arrin të sigurojnë si nga familja, si nga vetë punat të cilin ato kryejnë. Ajo që ka mendoj sot janë gjitha ato të cilat ti përmende pak më parë, duke nisur që tek mensat publike, duke vazhduar tek karta studentit. Sfida më e madhe studentëve është menaxhimi i kohës, të cilën ata kanë në dispozicion. Pasi përveç orarit të studimeve, këta individ kanë nevojë të sigurojnë të ardhurat për të mbuluar shpenzimet e jetesës që ata kanë. Karta studentit është një element që ka sjellë disa lehtësime për studentët, si transporti publik falas apo mundësi për të përfituar ulje në shërbime të ndryshme, qofshin ato shëndetësore apo diçka tjetër. Sfida më e madhe është kjo, që sot përballen studentët, menaxhimi i asaj kohës dhe menaxhimi i këtyre flukseve, të cilat lidhen që nga puna, që nga ndjekja e studimeve. Dhe ky është një jetë e dyfish, siç e thash, një dualitet në cilin ato duhet përballen. Dhe për hir të vërtetës, shumica e tyre detyrohen që të punojnë me kohë të plot. Dihet që pjesa më e madhe studentëve janë në Tiranë, duke bërë të mundur që prindërit të përpiqen që studimet që nuk arritën t'ia plotësojnë vetes, të paktën t'ia krijojnë mundësi fëmijëve të tyre. Këta të fundit duket që ndihma nga prindërit sa vjen dhe rritet.